Aleluia. Rápido, Jesus. Aleluia, Jesus. Aleluia.
Lavdi Perëndis, lavdi Zotit që vërtet Zoti ju na është vërtet ai që na rrin afër, na bekon, na ndihmon kur jemi keq, kur jemi mirë, kur nuk kemi punë, kur kemi një problem, kur kemi një vështirësi, kur ndihemi mirë dhe kur ndihemi keq, Perëndia Jezus Krishti ju na është gjithmonë pranë nesh. Dhe vërtet e lavdërojmë atë, e adhurojmë me gjithë zemër. Dhe kur prek jetën tonë, Jezus Krishti e ndryshon. Jemi dëshmia e ti në këtë botë, jemi dëshmia e ti në këtë faqe, ku ne jemi duke dhënë me dëshmi tona, vërtet gëzuar 8 marsin odila, po jo është nën data sot. Po, është nën data sot, gëzuar nën marsin sot. Ne jemi gjithmonë të gëzuar populli Zotit, ne kemi gjithmonë fest populli Zotit, nuk kemi vetëm një ditë feste, por ne kemi gjithmonë fest. Ne gjithmonë kemi kryqëlindje, ne gjithmonë kemi pashkë, ne gjithmonë kemi 8 marsa, ne gjithmonë kemi festa, sepse festa jonë është nga, na ka parë Zoti vërtet, dhe ne jemi të bekuar, ne jemi të privilegjuar, që gjithmonë ne kemi fest. Gjithmonë populli i Zotit është një popull që është i gëzuar, haleluja. Një popull që nuk ka gëzimin e Zotit, mirë mbrëmë Arbeni, mirë nuk ka mundësi të ketë, nuk ka mundësi të mos ketë gëzimin e Zotit. Ne mund të ndodhin, në tek ne mund të ndodhin shumë gjëra, shumë gjëra mund të ndodhin, por ama ne kemi gëzimin e Zotit, nuk mund të na rrëmbej dikush tjetër, askush, asnjë hall, asnjë problem, asnjë situatë, nuk mund të na rrëmbej gëzimin e Zotit. Dhe vërtet, neve mund të largohet shpëtimi, gëzimi Zotit, por shpëtimin e Perëndisë ne nuk mund të na e rrëmbej dot njëri. Dhe Davidi tha që o Zot, e kur ishte duke kaluar situatat vështira, a i tha që o Zot, kthem gëzimin e shpëtimit. Kthem gëzimin e shpëtimit, sepse ndoshta për një moment ishte larguar gëzimi i shpëtimit, por jo për të, jo, nuk humbet dot për gjithmonë, sepse ne kemi një avokat të mbrojtës, ne kemi një avokat vërtet që ndërhyn për situata tona, dhe kemi një mundësi të re për të rikuperuar, për të gëzuar, dhe për të marrë veten, për të ngritur prap nga ku kemi rënë. Pra, Jezus Krishti është pranë nesh gjithmonë dhe ai na do, sepse ai na ka zgjedhur, ai na ka thirrur, dhe ne jemi të shpëtuar në përmjet hirit të ti. Ne nuk jemi të shpëtuar sepse ishim të mirë, apo ishim njerëz me shkollë shumë, apo me inteligjencë të madhe, por ne Zoti na zgjodhi sepse na ka pëlqyer, dhe kështu që bota do të shpëtohet nëpërmjet fjalëve që ne do të nxjerrim nga goja jona. Haleluja, sepse fjalë e Zotit që ne shpallim ka fuqi dhe pushtet. Ka fuqi, fjala Jezus Krishtit, ka fuqi. Lavdia i takon vetëm ati, asë njërit nga ne, ne jemi shpëtuar në përmjet hirit të Jezus Krishtit, Zotit ton. Haleluja. Faleminderit Zotit që ka derdhur gjakun e ti në kryq për mëkatet tona, faleminderit Zotit tonë që ka dërguar Jezus Krishtin tek Maria Virgjeresh, dhe ne jemi sot të shpëtuar në përmjet këti hiri. Lavdia i përket Jezus Krishtit. Lavdia i përket Jezus Krishtit, sepse edhe ne jemi nga një nga ato motrat që kemi mbar, jemi mbarsur me frymën e Perëndis, dhe fryma e Perëndis qëndron mbi bijt e ti, mbi ata që bëjnë vullnetin e ti. Lavdia i takon vetëm Perëndis Jezus Krishtit, që kur shkovi në qiell, a i dërgovi frymën e ti të shenjtë për shëjtorët, për ata që do të ndiqnin, për ata që do të zbatonin vullnetin e ti. Haleluja. Mirë mbrëma Miranda Shtufi, faleminderit që ke ardhur sonte me neve, faleminderit sepse na jepni zemër, lavdia i përket vetëm Perëndis, faleminderit Zotit, unë sot duat më flargojni shumë prej jush, sepse duat dëshmi vërtet inkurajuese se si ju jeni pagëzuar me frymën e shenjtë, që të tregojmë botës që Perëndia, Jezus Krishti, ka premtuar për neve që do të pagëzohemi me frymën e shenjtë. Dhe këtë gjë, kjo gjë ndodhi në ditën e rëshajave,
Kjo gjë ka ndodhur jo vetëm në ditën e rëshajve, por ka ndodhur edhe mbas rëshajave edhe në jetën tonë. Ne kemi përjetuar ditën e rëshajave edhe ne si shqiptar. Dhe për këtë gëzohemi dhe vërtet falenderojmë Zotin, në kur unë pyes këtu në Itali sa vite ka që je pagëzuar me frymën e shenjtë, i pyes ndonjë motër, ato më thonë kemi 50 vjet, kemi 60 vjet dikush, ndonjë motër e moshuar, ajo thotë unë jam pagëzuar që në moshën 18 vjeqe, ajo sot është 19 vjeqe, 90 vjeqe, dhe them, wow, wow, ne në Shqipëri ishim të mbyllur, ishim të izoluar, nuk ishim mundësi, nuk kemi dëgjuar kur për Jezusin, nuk kemi dëgjuar kur për prezencën e Zotit në jetën tonë për Jezus Krishtin, Lindita Malaj po i bje telefonit, kur unë jam në laj, unë nuk e kuptoj si ka mundësi që më bje telefonit një motër që është nga kjo faqe dhe ajo nuk po hynë dot ndoshta dhe e ka të vështirë dhe ajo po më bje telefonit sepse është mërzitur, sepse ndoshta nuk kam dalë, mendon ajo. Por lavdi Zotit që jemi së bashku edhe një herë për të ndarë bekimet e Perëndisë në jetët tona dhe jemi këtu për të inkurajuar njëri tjetrin dhe për t'ju thënë që dita rëshajave është edhe për ne, edhe për ty, sot, që ti nuk je pagëzuar akoma me frymën e shenjtë, ti ke pranuar Jezus Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar, je duke u bërë gati për të pagëzuar me ujë, je ke pranuar atë në zemrën tënde, dhe është privilegj vërtet të festojmë, vërtet marrjen e frymës së shenjtë, ti ke marrë frymën e shenjtë, kur ti ke pranuar Jezusin si Zot dhe Shpëtimtar të jetës tënde, ti tashmë fryma shenjtë është brenda teje, është brenda teje, dhe ti i gëzohu dhe falendero Zotin për këtë gjë, sepse ti merri këtë siguri, sepse fryma shenjtë është brenda teje. Por, duhet të mbushesh, duhet të kalosh disa hapat të tjera, dhe lavdi Perëndis që ne kemi një mundësi për t'ju inkurajuar sot dhe për t'ju treguar, sepse Perëndia, lavdi Perëndia ka premtuar për ne, dhe kishte premtuar për ne, për frymën e shenjtë, ishte një pyetje kam motor dile, çfarë pyetje ke, a mund pak Zot njeriu dy herë me ujë? Me thënë drejtën, mua nusja vllajt djalit tim, i ka ndodhur kjo gjë, i ka ndodhur, është pagëzuar dy herë në ujë. Pse? Kur është pagëzuar herën e parë, intriti, me qënë se do të kthej përgjigjen, me qënë se më dole në hak, më dole në shteg, si thonë, do të përgjigjen. Nusja ime u pagëzua dy herë në ujë. Me thënë drejtën, herën e parë është pagëzuar në Shqipëri. Herën e dytë u pagëzua në Amsterdam, kur ishte atje, dhe unë me thënë drejtën unë i thash që ti jo nuse je pagëzuar njëherë me ujë, dhe ajo më tha, kur unë jam pagëzuar në Shqipëri, më tha mua, të kam që në shtyrë prej teje, më tha mua, sepse ishe nuse re ajo dhe pranovi Jezusin në shtëpin time, edhe unë ja bëra kursin e pagëzimit, dhe ajo i është dukur si kur unë e kam shtyrë. Pra ndaj ne nuk duhet shtyhim asnjë njeri. Unë nuk kam shtyrë, më fakt. Ajo ka pranuar vetë që tha, po, duhet pagëzohem. Do më thënë, ka shprejur vetë vullnetin që duhet pagëzohem. Edhe unë e pash që ajo ishte shumë hapur, dhe përmbarësisht nuk ishte konvertuar, si ta them, në pagëzim me frymën e shenjtë, por që pak pranovi që ajo të pagëzoheshe. Por çfarë ndodhi, mbas disa viteve, ajo nuk shkonte në kishë, nuk kishte fuqi për të shkuar në kishë, edhe jo me fëmijët vegjël, jo këtë andej, edhe unë isha në Itali, me thënë drejtën, edhe në kohën që ajo ka shkuar në Amsterdam, ka shkuar tek i shoqi, ajo ka gjetur një kishë atje, ishte pastori, ishte nga nuk e di, dominikana, nuk e di ç'a ishte, edhe ishte dhe ai ishte duke bërë mësimet atje, dhe kjo i kishte thënë pastorit që unë duhet të pagëzohem përsëri, sepse herën e parë unë nuk kam kuptuar gjë. Duhet bëhet me dije të plot. Thotë motër Miranda, është e vërtetë, por ajo më tha mua që mame, unë jam pagëzuar në fakt i shtyr nga ty, sepse unë nuk kam kuptuar çfarë është pagëzimi në fakt, në të vërtetë. Edhe thashë mirë, nuk ka problem,
Un problemi është që ti duhet ti duhet të kesh një ti e din, ti ke përgjegjësi, por un të them që ti e pagzuar një herë, kupton? Edhe lavdi Zotit, ajo është pagzuar për së dyti tek kisha në atje, edhe ajo është kamar, është pagzuar me frymën e shenjtë atje, në fakt. Është pagzuar me frymën e shenjtë. Edhe me frymën e shenjtë. U pagzua me ujë, por u pagzua dhe me frymën e shenjtë. Dhe ajo flet në gjuhë panjohura. Lavdi Zotit, ajo tani është në Shqipëri, ke kisha asamble e perëndis, është kthyer prap në Shqipëri, edhe lavdi Zotit që ka ndodhur kjo gjë. Muan ka ndodhur në familjen time, që nusja ime më tha që un duhet pagzohem prap për së dyti. Shumë mirë, ti e din, kam thënë, nuk është asgjë. Është pagzimi me frymën e shenjtë është vula që ti kema do të marrësh, ajo është e rëndësishme shumë, por edhe pagzimin e ujë. Kështu që ti mund të pagzosh, nëse ti je pagzuar herën e parë. Pa dijeni, pa dije, pa kuptim, ti mund të pagzosh prapë për së dyti, intriti, nuk është asgjë, mund të pagzosh për së dyti, nuk ka problem. Rëndësi ka që mbas pagzimit, ti ke është një dëshmi, është një dëshmi që ti gëzuar Kimete, gëzuar motër, gëzuar. Dhe pastora Alketa është këtu sonte bashkë me ne, lavdi Perëndis, dhe ja ku është surpriza jonë që ju thash mbrëmë, kemi të ftuar sonte Alketa Auer, pastorën tonë, të në do të nga tregojë se si ajo është pagzuar me frymën e shenjtë, një eksperiencë dhe saj. Juve nuk do të merë, nuk do të mësoni nga eksperiencëa saj, sepse eksperiencëa saj është personale, e imja është personale, e motrës Miranda është personale, pra e gjithë të cilit nga ne është personale. Pra ndaj që neve do të shikojmë, do të dëgjojmë me veshët tona, me sy tan, do të shohim se si një motër shqiptare nga Vlora është pagzuar me frymën e shenjtë. Lavdi Zotit, lavdi Zotit. Ja ta ftojmë motër Alketën sonte. Lavdi Zotit. Ka dërguar ftesë për parim daullja. Për parim daullja nuk të kam planifikuar sonte, por me gjithë qef do të kisha marrë në i dit tjetër, por sot nuk të kam planifikuar se kemi një plan tjetër, me qënë se kemi mësimet, nuk e di, pse nuk më del Alketa këtu, nuk më del Alketa, duhet ta kërkoj, lavdi Zotit. Kemi çuar ftesë Alketa. Alketa proga më vjen mua për të thënë ke mbiemën e burrit. Mirë se erdhe Alketa. Me mbrëma motër dile. Mirëmbrëma. Si kaloni? Mirëmbrëma. Në fakt kam emocione, nuk e di pse, po kam emocione se kam përpara një motër që një motër dhe pastoren tonë dhe më mirë kishe qënë ti e kisha fyrun, se sa unë të të thrisja ty. Por me qënë se kisha mësimin biblik sonte, në rreth të pagzimit me frymën e shenjtë, bëdoja një dëshmi të fort që juve të vërtet të ndanit të meneve dhe vlezër dhe motra që janë të ri në besim të dëgjojnë këtë dëshmi nga ty, nga unë e kam dhënë para se disa ditve. Dhe do ishte mirë. Ti e the shumë mirë kur the që pagzimi me frymën e shenjtë është personale. Si që the, do me thënë, qëto njeri ka ato, Perëndia nuk vjen të gjithë njerëzve një lojnë. A i, si pas karakteri, si pas formës që nga ka dhenë, ashtu dhe vepro. Si pas zëmrave tona, si pas telësis të zëmrave tona. Dhe mua për vete time, mua zoti, do me thënë,
Në fillim fare, unë kisha ditën që unë dëgjova për Jezus Krishti, nuk kisha dëgjuar për frymën e shenjtë që vinte. Nuk i dija këto gjëra dhe mirë po, 4 vjet më vonë, pasi kisha dëgjuar, unë vendosa që të lexoja Biblën. Vendosa që të merja kështu kapituj edhe të lexoja. 4 vjet unë nuk lexova. Thjesht kisha thënë për Zotin, kështu po më pëlqente bota edhe vazhdoja rrugën e botës edhe më kishte të rriqur bota më shumë se sa Zoti. Dhe kështu unë fillova të lexoja Biblën dhe atje lexova që fryma e shenjtë zbriti dhe të gjithë filluan të flisnin në gjuhë. Dhe pastaj tek lexova tek letrat e Korintasve që kush flet në gjuhë të flasi, kush profetizon. Dhe këto gjëra mua më ngele në zëmër sepse unë thosha kështu, unë më përpara isha muslimane. Dhe jo pak muslimane, po unë isha në ekstrem, zbatoja rritet muslimane, do me thënë, qëto gjëja isha dhe në atje. Dhe nuk po të gjoja përgjigje në ati zoti, nuk ishte i gjallë në mua. Dhe kështu fillova dhe po kërkoja thash, okej, okay, do kërkoj, a është i gjallë ky Zoti tani që unë vendosa të jap zemra. Dhe kur lexova për këto gjëra, thash, kjo ndoshta do të bëj ndryshimin që tregon që është një Zot i gjallë. Dhe kështu vete tek pastori dhe i them të lutem, kam një pyetje, dhe sepse mua kjo nuk më lën në paqe. Dhe dua të lutem të më sqarosh, sepse këtu është shkruar që të gjithë ata njerëz filluan të flisni në gjuhë. Dhe gjithashtu këtu tek letrat e Korintasve është shkruar po kështu për këto gjuhë. Dhe ai më thot, stop Alketa, stop, nuk të lejoj me të flasësh për këto gjëra, sepse kjo nuk është biblike, kjo që ti po thua. Dhe nuk është biblike sepse gjuhët kanë qenë që në kohën e apostujve, por nuk janë me. Edhe këto dhuntit e shërimit e cërimit kanë qenë atere, po nuk janë me. Pra ndaj mos i kërkota. Sa shumë më falë, po nuk është Zoti i gjallë nëse a i më tha mua që Zoti është i gjallë, por jo me kështu, do me thënë. Dhe atëherë unë i vura një kapak këtyre gjërave, i vura një kapak dhe thash atëherë të mos gaboj, sepse unë doja të isha e përkryer përpara Zotit. Dhe thash të mos gaboj, dhe kështu që mos i kërkoj me këto gjëra. Dhe unë nuk i kërkova me, lexoja Biblën, lexoja çdo ditë një psalm, çdo ditë fjalët e urta dhe këtë e bëj edhe sot e kësaj dite. Do të them, psalmin e ditës, pastaj vazhdoj psalmin në fund dhe ju kthejmë përsëri nga e para. Dhe tre paragrafe. Dhe tre paragrafe nga Dhjata e Re. Do të them, e kam bërë qatë ere dhe ja si burim për mua, forse. Haleluja. Ashtu dhe për mua. Po, gjithmonë që vini këto paragrafet për gjuhët edhe kështu, thosha Zot mos më lërë të mendoj gjera që nuk janë nga ty. Kështu, në Shqipëri, unë nuk dëgjova me asë njerë për që ishin dhuntit e frymës, nuk dëgjova asë njerë. Bile, unë shkova dhe në 2-3 konferenca që u organizuan atje, por anas një konferencë nuk u fol për këto gjë dhe nuk pash njeri që u pagzua në gjuhë ose kështu. Kështu që Zoti deshi që unë të bia në Gjermani. Dhe lavdia i qof Zotit dhe këtu do më thënë dëgjova për herë të parë unë isha duke kërkuar një kishë me vllajin tim, sepse që kur kam ardhur unë, vllai im erdhi me mua dhe ne jetonim bashkë, dhe të dy luteshim, të dy, do më thënë, ishim shumë të lidhur me Zotin. Në fillim unë jetoja me një vajzë, pastaj ajo 2 muaj pasi ishte u kthye në Shqipëri dhe direkt erdhi vllai im. Dhe kështu që ne luteshim bashk, më thënë, dhe kërkonim një kishë bashk. Dhe kështu që dëgjuam për një kishë dhe tham vëm as jeta. Kur vëm tek ajo kisha, ne pam që ata luteshin në gjuhë të gjithë, njerëzit rrëzoheshin në shesh, edhe unë i them vllajt tim, shoh vlla të ikim se këtyre u paska ikur mendja. Këtyre u paska ikur mendja. Edhe a i tha, po që dhe të shumë tu, këtu që dhe të shpendur fare, i ikim thash se kjo nuk është biblike, pastori më ka thënë nuk është biblike, të ruemi nga këta njerëz, ikim me vrap.
u quam ne dhe o bura. Ikëm dhe un ngela 2-3 muaj duke pa ditur, çdo ditë duke i thënë Zotit, o Zot, hiqe atë pastor, o Zot, mbyllë atë që e quajnë emrin Kish, Zot ata që nderojnë emrin Tën, dhe prandaj i kam thënë Zot, merr një rol para gojës time, sepse ne nuk i dim gjërat dhe pa disim. Ne nuk i dim, prandaj kur qoft me, po Zoti na le të bëjmë nga një rrugë për të mësuar. Kështu motre dashur, 4 muaj më vonë Zoti më qonë vetëm të ledzoj veprat e apostujve, të ledzoj letrën drejtuar Korintasve. Vetëm këto. Me dhe unë thosha, qëto, qëfar do të kuar, sepse unë i kthesha atyre letrave dhe prap, thosha, Zot, qëfar do të më kuar. Dhe Zoti më fut një dashuri dhe një kështu për atë kishën ku ne vajtëm. Dhe mua mu hapë një doja të dhja se zbëm për sërit e kajo kisha. Edhe i them vlajt ti, i them vlajt, di qëfar, mua më ka kaq shumë sa i sham ata ta asaj kishe, po kaq shumë kam në zemrën time një dashuri për të vajtur përsëri. Edhe ai më thot mua e diti që un kam 3 ditë që po mendoj vetëm për këtë gjë. Thash, ok, çojemi dhe vem. Kështu çojemi vem kur vajtëm atje kisha nuk ishte më. Nuk ishte më, nuk e njohte asnjëri kisha. Dhe un i thash, o Zot, atër s'ka qenë nga Zoti, thash, nuk publike, pra nda e ka mbyllur Zoti, se po t'ishte nga Zoti, do t'kishte qëndrua. Kështu që unë edhe një herë thash, Zot më falë, që unë u të ndova dhe thash i dua dhe unë ato gjera. Dhe ti thash e paske mbyllur një kishtë të tërë, që unë mos të vija në të ndim. Më thë, djalli më përpunot një kështu, që unë të pranoja që ishte nga djalli ndaj unë bërë kisha. Dhe unë nuk i dija gjera që da, por një kisha akoma më të madhe. Zoti e kishte shtuar kaq shumë, po unë nuk e dija dhe ata si merte vendi dhe kishin hapur në një vend më të madh. Kështu që unë u martova, kisha dhe dy, kisha pastaj iku vllai, jetonte më vete, erdhi motra ime në shtëpia ime. Dhe kështu që unë i kisha thënë, po diskutoni me motrën time dhe luteshim çdo ditë dhe nganjëherë gjithmonë me motrën time kur jetonin bashkë. I vinim nga puna, ishim të lodhur deri në orën 7, hanim buk, Juliani fillonte shtrije ose punonte, ne shkonim në lutje deri në 3 të mëngjesit, nga njërë me 2 orë gjumë, dhe ne ishim me kaq shumë forcë ditën tjetër në punë që për të ikur. Dhe kështu neve, na, gjithë motrës të unë i tregova motrës të kishën. I thash dhe gjo, është një kishë që mua më ka ngelur mendja, po Zoti e ka mbyllur, sepse ne nuk duhet të kërkojmë ato gjuhët. Nuk duhet të kërkojmë, i thashë se nuk është biblike. Edhe ajo tha, po e ditë çfarë ti? Që një gjë nuk më lera rahat. Dhe kështu më takova një shoqe italiane, jo shoqe, më fa, një pastor italian, i cili ishte shumë i bekuar në fillimet e ti, a i dilte në gjithë rrugët e Kelnit, dhe a i kam bledhur në një kore kord gjithë italianë. Më thënë, Zoti i kishte dhënë shumë frut. Edhe ai vjen dhe tek puna ime. Edhe ai më thot mua të ftoj te kisha ime, të vishte kisha ime, edhe ai më thot që Zoti është i gjallë, Zoti vepron, Zoti na ka dhënë dhuntit. Zoti. Hapa veshët shumë dhe thash, çfarë dhuntit na ka dhënë? Edhe ai më tha mua të flasim në gjuhë, të kemi dhuntit e profecisë. Edhe unë thash, tani të kuptova, një nga ata pastorët falso, të lutem lart nga puna ime. Lart prej meje, sepse këto nuk janë biblike. Edhe ai më tha mua, pse thua nuk janë biblike, gjërat që ti nuk i nje. Ti nuk i nje gjërat ta. Prandaj thua nuk është biblike. Thua i Zotit njerë, Zot po është nga ty, e të vi, po është nga ty, mbylli rrugët. Ta lere Zotin të zgjedhi, jo ti. Edhe kjo më mbeti një qikë shumë tash me të vërtet, nëse është nga Zoti, le të vi. Dhe kështu që i tregoj motrës time dhe motra ime vete të kjo kisha italiane, edhe vete dhe unë, vem dhe të më thënë, atje shikova për herë të parë për gjuhët. Atje shikova për herë të parë. Dhe thash, okej, okay, i dua edhe unë këto. Atëherë ata u lutën vi mua, jo më vla, nuk vinin të mua. Ata u mblodhën si kish dhe agjëruan ekstra për mua që unë të pagzojsha në frymën e shenjtë. Ishte e pamundur.
arritën deri atje pastori, po vinte çdo ditë në shtëpinë time. Çdo ditë, e më tha mua Alketa, ti do kesh në një mëkat të madh. Çfarë mëkati ke në fshehtësi? Nxirre më tha mua, sepse nuk e mundur që ti të mos marrësh duat. Nuk është e mundur, tha. Ne kemi agjëruar gjithë kisha për ty. Kemi bërë një ekstra për ty që nuk e kemi bërë për asë njeri, tha. Ka marrë kaq shumë kohë dhe ty akoma nuk e pagëzuar. Do jetë një mëkat, më tha mua, shumë i madh. Atëherë shkova unë vetë. Mama mia. Na... Shkova në agjëri të madh për veten time. Thash, Zotu nuk ka derisa ti të më japësh dhuntit e gjuhës. Sa të më japësh frymën e shenjtë. Kështu që, motër e dashur, rri unë pa bukë, Zotë të të rri sa duash, në ti nuk më fut mua në evurie se të t'japun sa duam. Unë nuk e dija që i kisha unë fajtë, nuk e dija. Unë deri në ato kohë, thosha, Zotë, nuk do ha, deri sa, po kishte humbur forca kaq shumë, sa motra ime më thotë, gjë mua, se as unë as motra ime nuk po i merte, të dyja, dhe se ne të dhja vinim për ngulitur në mendje se nuk është biblike. Edhe motra ime dhe unë ne vinim të dyja për të njëjtës kish. Përse u shkëpute Alketa? U shkëput, po do ta kapim prap. Do ta kapim prap. Prit pak. Më prisni pak, sepse u shkoput, nuk e di qa fati, Alketa. Tashi nuk e gjej dot këtu. Duhet më qoj ajo ftes. Duhet më qoj ajo ftes. Alketa, më qo ftes, motër, se e le për gjysëm. Dëshmin, se ra shkrive. Qoni, më qo pak ftes, mua, mirë, se nuk të... A, po, dakord, shumë mirë. Mos shtypa unë do një gjë, nuk e... Ok, se u shkëput, nuk e... Edhe kështu që asë unë, asë më të parizoheshim, sepse të dyja ne ishim rritur me këtë në kishë që nuk është biblike. Kështu, motre dashur, pastori italian u dorzua, më tha, më vjen keq Alketa, nuk bëgje. Unë nuk e di pse, kështu që unë shkova në agjërim, i thash Zot, pse mua ti nuk më do, pse tani, do më than, nëse atër i ligu më thoshte, shikon, nuk është biblike, prandaj nuk vjen. Zeri tjetër pa ditës më thoshte, ti ke mëkate, Zoti nuk të do, ti ke mëkate, lau, ndaj, Zoti nuk vjen e ty. Dhe ishte një luftë shumë, shumë e madhe tek mua, shumë e madhe. Pa tjetër. Kështu që unë vendoj... Unë mendoj më falë, se të ndërpreva. Unë mendoj që të gjitha këto që ti po tregon, janë vetëm prova që ti të jesh ishe e vendosur për çdo gjë, do më thonë të kishe ti e bindur për çdo gjë. Do më thonë, jo të bindesh ndaj zërave që ti kishe, që vinin të këti, por ti bindesh e vetëm ati zëri që vjen nga Perëndia. Dhe kjo tregon që edhe unë ashtu kam kaluar prova nga më të ndryshmet. Do më thonë, jo këto prova, por kam kaluar prova më të tjera. Por çdo njëri nga ne, sepse Perëndia donë që ne të jemi të bindur vetë, të jemi të bindur për premtimin që Zoti ka bërë për neve, për gjitha ta që e duan, dhe e ndjekin dhe duan të bëjnë vullnetin e Perëndisë. Dhe Zoti premtimin e ka për të gjithë neve, për të gjitha ta që kanë pranuar Jezus Krishtin si Zot dhe shpëtimtar të jetës tyre. Dhe është një vajosje veçantë që i jepet, por është pagëzimi, është një vulë për besimtarën dhe një shenjë për jo besimtarët. Është një shenjë, pra ne do dallohemi nga bota, do dallohemi nga kjo shenjë, sepse fjala e Zotit thotë, ju këto janë shenja që do të përcjellin besimtarët. Do të vënë duart mbi comorët, ata do të shërohen. Do të hanë diçka të elmuar dhe nuk do t'ju bëj asgjë. Do të binden, do të dobojnë demonë. Dhe të gjitha këto gjëra i bën nga mbasi pagëzohen me frymën e shenjtë. Kjo është një shenjë për
jo besimtarët. Dhe prandaj ne pohojmë këtë gjë. Vazhdo motra Alketa, provat janë mëse të pranuara nga të gjithë për të gjithë. E tregoj vetëm e vetëm për të thënë që ka shumë që presin kështu si puna ime atëre. Dhe unë dua të them që nuk është se Zoti ty të ka harruar, sepse pa dia që më bëri pastaj ky pastor italian, më tha që ti ke mëkate, prandaj vjen Zoti, sepse ta s'ka mundësi. E çfarë bëri? Zoti pas më shi. Unë utërosha nga kisha sepse thashë nuk jam e denjë, sepse përderisa gjithë këta janë pagzuar dhe unë dhe motra ime jo, do të thotë që ne nuk jemi të denja për Zotin. Kështu që unë utërosha nga kisha. Nuk vajta më. Nuk vajta më dhe një ditë prej ditës motra ime më thotë që e di çfarë? Më kanë thënë për një kishë që është shumë bekim. Dhe më tha mua, çfarë thua do të vë? Edhe unë thash e kam mbyllur me kishat. Më thanë, thash do rri vetëm në Zoti im. Por pastaj e pash dhe thash jo, çfarë mua më duhet kisha? Më dhe mua më duhet për të ndërtuar. Dhe thash Alketa, ule krenarin tënde dhe shko kërko kishën. Edhe i them motrës time, okay, ve, kur vajtëm atje, ishim unë kisha parkuar 300 metra larg. Vetëm kur parkuam, unë nuk e dija, nuk e asnjë fjalë tjetër unë nuk dija për atë kishë. Por vetëm që parkova dhe spritëm nga makina, trupi im u bë puprica, trupi motrës time, dhe ne filluam po qanim që në parkimi dhe ne tham, i thashtu, që ke ti që qanë? Tha, po ti që ke që qanë? Thashtu nuk e di, tha, jo, së se di. Do me thënë, ne po qanim dhe ne nuk e dinim. Të me thënë, ka që fort ishte fryma që në parkimi. Vetëm kur aleluja, kur u futëm në kishë, ishte një përjetim që unë asnjëherë nuk do të fryma ishte haleluja. Ka që gjallë, sa mua atje mu shkri zëmra me njëherë. Do me thënë, me njëherë. Dhe unë vete direkt, do me thënë ata pastorët, gjdo pasi pas predikimi, toshin që unë vetëm kam qarë, vetëm kam qarë, nuk e dija pse, fryma në mua qante, sepse gjeti vendin ku duaj. Edhe kështu motër, pas çdo predikim, pastori thotë që kush dëshiron dhuntit e frymës, kush nuk është i shpëtuar, le të bëjmë lutjen e shpëtimit, dhe kush dëshiron dhuntit e frymës, le të vi. Dhe unë i pash, vinin njerëzit, mernin direkt gjuhët, lavdi Zotit, i kapte Zotit, rëzoheshin në tokë, ngriheshin, flisnin në gjuhë, dhe thash, Alketa, shko dhe ti, dalë dhe unë, edhe vete një pastore që ishte atë, dua Zotin me gjithë shpirt, thash, po është Zotin nuk më do mua. Po pse tha nuk të do? Thash, sepse të gjithë këta njerës erdhen u pagëzua në gjuhë dhe ikën, edhe për mua është lutur një kishetar, kanë agjëruar, dhe mua Zoti nuk më do, sepse nuk më ka dhënë akoma dhe frymës. Edhe ajo më tha mua, okej, Zoti të do ty, por ti, më tha mua, lëre Zotin të veprojë në përmjet teje. Edhe më tha mua, lëre gojën të ndë të flasi, dhe më vuri duar, edhe më tha mua, ku ta jo, edhe në atë ko, mua më filloj gjua dhe më thosh të kështu, vetëm këta, vetëm këta. Dhe kështu, bëlbëzim, quhet bëlbëzim. Edhe ajo më tha mua, vazhdo, tani se e more. Motre dashur, unë jam lutur edhe 3 vjetë të tjera që gjua ime të zgjidhe, ishte e pa mundur. Vetëm, mbaron të këtu. Edhe, unë i thash Zot, unë jam e prapa, dikush më thoshte që ke frymën e prapa mbetjes, dikush më thoshte që nuk e le Zotit, më thënë shumë kështu, dhe unë thash, okej, Zot, unë do vazhdoj me këte që më ke dhenë ti. Kaq. Motra ime, Zoti zgjodhi diçka komplet tjetër për të më çliruar mua. Haleluja. Për të më hequr gjithë mendimet që unë kisha. Haleluja. Haleluja. Më thoshin që ti duhet të ndjesh një zjarr kur vjen fryma. Disa më thoshin, amen. Disa më thoshin duhet të ndjesh këtë dhe unë isha bërë shumë rëmuj. Por Zoti lejovi që një kushurira ime të vinte me pushime në shpinë time. Ajo në fëmirin e saj për Jezus Krishtin.
por nuk ja kishte dhënë zemrën. Ajo erdi të henën tek mua të dielën e shkuam në kish, ajo mori Zotin dhe direkt gjua e saj fillovi bu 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 pa limit. Wow. Vim në shtëpi dhe i thash unë më fal. Ç'a thua ti? Tha jo, wow, po flas në shpinë për më shenjta, nuk pushonte. Edhe unë i thash, Zot, thash. Ti sqarojnë punët se këte nuk ta falë dot. Unë kam kaq kohë të lutem. Vjen kjo vajzë, vjen kushurira ime. Që ditën e parë ti ja jep të gjitha dhuratat, kjo është e pa drejtë. Vajta të këzoma i me gjumë, i përula gjunjët për para krema, edhe thash, Zot, unë tani do të flasë. Thash, unë sot tani do të flasë, dhe nuk do të mbaj me gjuën ti me bu. E ti, Zot, do të flasë në përmërë. Aleluja! Nga kushurira ime, i dëgjova dy fjalë prej saj, dhe unë i mora dy fjalët e saj që dëgjova të para. Edhe fillova me ato fjalët e saj. Dhe fillova thash, unë do flas tani, unë do flas edhe unë do filloj tani në fjalë. Aleluja! Aleluja! Lavë ty, Jezus! Fjala e Perëndis ka ardhur me të vërtetë pastaj. Aleluja! Unë djeva Jezus. Aleluja! Edhe goja ime nuk pushon të më. Amen! Motrën dhe kushurirën time dëshmitare, që unë nuk mundesha të thosha asë një fjalme në gjermanisht apo në shqip, por vetëm flisja, qeshja, këndoja në gju, edhe ato më thoshin mua, të pushoshme, thosha unë, ej, unë kam 3 vjetë që po lutem për këtë punë, më lini tani, që shpirti im të adhurë, më lini, dhe për mua ka qenë një përjetim. Nuk ka gëzim, nuk ka gëzim më të madhë, vlezër o motra, kur ta provoni, do të na kujtoni neve që po flasim tani, online me juve, vetëm kur ta provoni, sa gjë bukur është, sa gjë bukur është, gjëja më e bukur, më e mrekullueshme në jetën e besimtarit. Haleluja. Përgëzimet më të mëdhaja për mua, edhe të them të drejtën, mua më çliroi për shembull, te mua blokada, më vonë pyeta Perëndin ku ishte blokada. Dhe Perëndia më tha, sepse rrenjën unë e kisha që nuk është biblike. Që Perëndia nuk është më, nuk vepron më. Edhe pra, un kam desa e bindur, desa e bindur. Cila ishte bindja ime? Kur Zoti bëri që kushurira ime që kishte ardhur për të studiuar në Itali, Zoti i mbylli rrugët e studimit dhe bëri që pa plan të vinte tek unë dhe thjeshtësia e saj, besimi i saj, nëse do më një tjetër që kishte 20 vjet në besim ose kështu, unë nuk isha gati ta merr jashtë. Por kur erdhi ajo me një thjeshtësi fëmije, ishte vetëm 18 vjeç. Por ulësia, ka të bëjë shumë për ulësia. Thjeshtësia, ajo tha, "Kush nga Zoti tha, unë pranova Jezusin, erdhi ai, pse jo?" Aleluja. Aleluja. Më thënë, kjo më rëzoj të gjitha muret që unë kisha bërë. Që, aleluja, mua më Jezus. Dhe unë këtë them dhe sot, çdo njerit nga ne i mjafton Jezus Krishti. Dhe Jezus Amen. Krishti është ai që është Zoti i gjallë. Amen. Unë nuk e kisha kuptuar që në Jezusin kisha gjithçka. Nuk e kisha kuptuar. Amen. Unë mendoj që e para ishte ajo mësimi i gabuar që Perëndia nuk është më i gjallë, nuk vepron më. Dhe Perëndia, do me thënë, nuk është biblike që ti të kesh të flasësh në gju edhe të shërojnë njerëzit, të qlirojnë, bile, një pastor më thaj që dhe gjo këtu, që nëse njerëzit shërojnë dhe qlirojnë, nuk e bën Zoti këtë punë. Edhe prandaj dhe mua mu desh 10 vjetë resht të tjera të lutesha, që të merja dhe shërimi dhe se, sepse unë mendoja që diçka të gabuar për para Zotit. Unë mendoja që mos po i përpara Zotit diçka që nuk ishte prej ti. Aha. Dhe të pasur prandaj unë juftoj që të ktheheni tek Jezus Krishti. Dhe të hiqni çdo mësim që ju keni marrë nga njerëzit. Dhe të ktheheni tek Zotit.
Biblia Amen. është jon. Biblia është udhërfysi jon. Biblia është ajo që të vërtetën. Mos besoni ato që thonë të tjerë, që thonë Perëndia nuk është i gjallë, Perëndia nuk vepron, Perëndia nuk shëron, nuk i bën Zoti shërimet. Perëndia nuk flet, thonë disa, nuk flet Perëndia si flasi Perëndia. Perëndia flet. Perëndia është i gjallë, Zoti ynë është i gjallë. Unë isha në një Amen. Besim, besim tjetër ku nuk ishte i gjallë, unë vi nga një besim tjetër, që nuk e kisha përjetuar Zotin, dhe tosha, atër që farë ndryshimi bën që ke Zot? Ashtë të vërtet? Kurse kur njota Zotin Jezus, kur njota, shiko, ne të gjithë ne që jemi pagzuar me frymën e shenjtë, jemi si një burim uj, është një burim. I pashtershëm. Burim i gjallë, një diçka që është e pashpjegueshme. Mua më ka ndodhur dhe diçka tjetër. Kur u kthe këtë dielën, unë u ktheva nga Shqipëria në Gjermani. Isha për një javë në Shqipëri, për 4 ditë faktikisht, jo një javë. Dhe në Tiranë binte një rrebesh i madh. Dhe kështu ne hypëm në atë kohë rrebeshin në avion dhe avioni u nis dhe u ngjit si për reve dhe aty ishte një diell. Dhe motre dashur, unë kisha kohë që nuk e kisha përjetuar frymën e Perëndis, kaq të gjallë, kaq reale. Unë kisha një gëzide. Haleluja! Yeah. Dhe thasho, Zot të adhuroj. Ky është Zoti jonë, është i gjallë. Amen! Zoti jonë është i gjallë, mos besoni që farë njerëzit ju thonë. Mos besoni çfarë njerëzit ju thonë që janë vetëm veprat e mira, bëj veprat e mira, këtë kërkon Zoti, Zoti do që jo, ty të të përdon. Ashtu si motër dile sa, do që ti të ke shenjën e ti, që ai të të përdori ty. Amen. Te do Zoti, për labdin e Zoti ti. Nuk na... Për labdin e ti. Amen. Zoti do që të na përdori, Zoti do që të veproj në përmjet nesh. Haleluja, haleluja. Dhe kam kuptuar një gjë, motër Alketa, më falë se të ndërpreva, kam kuptuar një gjë që kur unë kam marrë, kur unë jam pakëzuar me frymën e shenjtë, kam kuptuar diçka që nuk isha e ndërtuar, por pasi unë kam jam pakëzuar me frymën e shenjtë, ka filluar ndërtimi i jetës time, i karakterit tim, Perëndia ka filluar të vepruar me karakterin tim, për të më quajtur, për të më përso, për të më afruar, për të më bërë si karakterin e Krishtit, në karakterin e Krishtit. Ne nuk mund të themi, o, unë kam këtë karakter, kjo ja, unë jam. Ti mund të ndryshosh në përmjet Jezus Krishtit, në përmjet frymës të shenjtë, por nëse ne e lejojmë frymën e shenjtë të veproj në ne, ne ai punon, por nëse ne nuk e lejojmë, shikoni sa i bukur është fryma e shenjtë, sepse ai na respekton neve. Ne respekton karakteret tona. Shikoni sa ka pritur me motër Alketën 10 vite. E ka duruar, e ka duruar, e ka duruar deri sa ajo është bindur në përmjet frymës së shenjtë, sepse ai Zoti e ka dashur që aja ka njohur zemrën e saj. Në kërkim, zemra e saj ishte në kërkim të këtij pagëzimi. Dhe çfarë ka bërë? E ka lejuar që të punojë Alketa e ka lejuar që të punoj Zoti në jetën e saj. I është dashur 10 vite, ndoshta, për të pranuar dhe për të u bindur për këtë të vërtetë. Sepse fjala e Zotit thotë që fryma e shenjtë do t'ju bindë për mëkat. Sepse do t'ju bindë për mëkat, do t'ju bindë për drejtësi. Fryma e shenjtë do të na bindi. Nuk mund të na bindi njeriu neve. Informacionet që marrim në përkisha të ndryshme, unë në fakt kam jam me fatë se kam qenë në një kishë pentakostale dhe jam rritur dhe nuk kam lëvizur në përkisha, por kemi dëgjuar që shumë kisha, kishim kishën e dishej po i vafër, kishim kishën kisha e Krishtit, nuk e di, kishim ca kisha në Durrës, dhe pastori jonë nuk donte të bashkoheshe me ta, kishim dhe një shkollë biblike në Durrës, dhe unë kam shkuar në atë shkollë, por do ti, personat që kanë bërë shkollën biblike në atë kohë, në Durrës,
Ati nuk flitëshe për pagëzim me frymën e shenjtë. Dhe akoma sot, vëllezri tanë, më vjen keq, vërtet, donin një post për të drejtuar vendet fqinje që kishin, por pastori nuk mund t'i dërgonte, po në qofë se ato nuk do ishin pagëzuar me frymën e shenjtë. Sepse shenja për vajosjen, për drejtimin e një kishe, duhet parësore frymë pagëzimi me frymën e shenjtë. Dhe ato u ndanë, ikën, janë larguar, dhe akoma sot nuk janë pagëzuar me frymën e shenjtë. Pse? Sepse nuk janë bindur akoma që pagëzimi me frymën e shenjtë është edhe për ne sot. Është shumë e rëndësishme bindja. Prandaj unë ju them vinja, vërjeni veshin fjalëve, sepse unë kam folur gjithmonë me baza biblike. Nuk kam folur me bazat e mia personale, por kam folur me bazat biblike. Sepse unë kam eksperiencën time, motër Arketa ka eksperiencën e vetë, motër Miranda ka eksperiencën e vetë, pra gjithë se cili ju do të keni një eksperiencë me Perëndin. Por nëse ju e kërkoni Perëndin me gjithë zemrën tuaj, nëse juve doni që të pagëzoni me frymën e shenjtë, juve kërkoni një herë pagëzim me frymë me ujë. Dhe Alketa me datën 17 për shembull, keni një mundësi për të bërë dhe pagëzimin me ujë, pse jo? Detin e keni afër, shkoni edhe bëni një pagëzim me ujë. Kush do të pagëzohet, le të shkojë, le të thotë që unë sot dua të pagëzohem me ujë. Dhe edhe mund të pagëzosh me frymën e shenjtë, edhe para se të pagëzosh me ujë. Dhe fjala e Zotit na, unë për veten tim jam pagëzuar para se të pagëzosh me ujë. Kjo nuk ndodh me të gjithë rastet. Por që le të vazhdojmë vërtet duke besuar në atë që e di pse ju nxorra disa fakte, disa gjë dëshmi, sepse ne duhet jemi dëshmi, vëllezër dhe motra, kudo që ne jemi. Në qovë se ti nuk je një dëshmi, ti nuk mund të tregosh të vërtetat biblike. Nuk mund të tregosh diçka nga vetja jote, por nëse ka përëndia ka vepruar diçka në ty, ti mund të tregosh edhe të tjerve. Lavdi Zotit, motra Alketa, vazhdo nëse ke diçka tjetër, mbi shërbesën, se ti frymën e shenjtë, sepse frymën e shenjtë të ndërton ty si person, por ama të drejton pastaj edhe për shërbesën. Edhe për shërbesën është gjë e bukur, edhe kjo. Drejtimi i frymës së shenjtë, kur t'jep një drejtim, ti nuk e kupton, por Zoti të drejton hapat e tua. Mund t'a tregosh diçka se si Zoti t'ka drejtuar edhe t'ka hapur rrugë që atje ku nuk ka pasur rrugë. Pastori që në fillim fare më tha që nuk është biblike, mos i kërko, motër ai në moshën 68 vjeçë ka pranuar gjuhën, është kthyer tani pentakostal dhe kisha e hoqi, por ai tha unë nuk mund të më hoj këtë të vërtetë sepse Zoti e ka bërë me mua këtë gjë dhe ai u e la postin. Wow. Do zgjedh të shërbej Zotit në këtë mënyrë tani, dua të marr këtë bekim. Dhe lavdia i qof Perëndis, domethënë. Haleluja. Lavdi Zotit. Dhe unë dua të them këtë që është ajo që ne na çon në pendim, ashtu si ti motër dile the, fryma e shenjtë është ajo që na çon në pendim. Fryma e shenjtë është ajo që na çon të pranojmë Jezus Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar. Pra, fryma e shenjtë ne. Kurse dhuntia e frymës, ajo që është speciale. Është vërtet. Dhe unë them që Perëndia i ka të gjithë për të gjithë fëmijët e Perëndis. Për të gjithë. Ata që ja kërkojnë Perëndia i ka gati. Nuk ishte faji tek Perëndia, faji ishte tek mua. Gjithmonë kur ti nuk pagësohesh për një punë, nuk është se Perëndia s'do të ta jap. Perëndia do të ta jap. Po kuaj Perëndis më zbulo sekretet e zemrës time. Ku unë e kam bllokuar rrugën tënde, ku unë i kam mbyllur portat dhe nuk të la ty të më japësh bekime. Sepse Perëndia do që të bekoj. Perëndia do që të veshim me me çdo dhunti të frymës. Haleluja. Më thënë, Perëndia jonë është një Perëndi dhurus, besnik, i mirë, do që ne të në rriti, do të në të që Kristi të rriti. Efesianëve 2:8-9 thotë që ju në fakt jeni të shpëtuar me anë të hirit në përmjet besimit. Dhe kjo nuk vjen nga ju, por është dhurata e Perëndisë. Jo nga vepra që të mos mburret askush.
Pra jo nga vepra, që të mos mburet atë kush. Lavdi Zotit, ne jemi shpëtuar në përmjet hirit, që të gjithë, që të gjithë ne, si që jemi, që të gjithë ne jemi shpëtuar në përmjet hirit. Dhe kjo vërtet, është prandaj, tamam është shtypendimi, që duhet kemi vërtet regulli parë, regulli parë është pendimi. Regulli parë. Është pendimi. Ata thotë duhet hiqnin dorë nga mosbesimi, dyshimi dhe tallja, për të parë te Perëndia me besim dhe për të pranuar faljen në Krishtin. Vetëm një pendim i vërtet dhe një qëllim i sinqert për të braktisur mëkatin, do të lejoj Zotin Jezus të lajë mëkatarin të nga çdo pavullësi. Nga çdo pavullësi. Vetëm me, duke hequr dyshimin, duke hequr talljen, duke hequr gjërat që na pengojnë. Këto janë pengesa. Pengesa, janë pengesa numër një, këto që pengojnë për marrjen e frymës së Perëndis, për marrjen e pagëzimit. Sepse Perëndia don që ne të jemi të bindur, që ne jemi falur, mëkatet tona tani janë falur. Në emër të Jezus Krishtit, mos mendoni më tani që juve jeni akoma pa falur. Unë e kujtoj burrin tim, më thoshte mua gjithmonë, mi ka falur mua mëkatet apo s'mi ka falur? Mi ka kishte dyshime. Njeriu me dyshim i ngjan valës së detit. Përplaset, kthej andej dhe çndron po në vend. Pra ne duhet të heqim të dyshim. Në emër të Jezus Krishtit duhet lutemi përpara. Zot, largo dyshimin që un kam në mendjen time, në kapoqen time. Largo çdo dyshim, largo çdo tallje, largo çdo gjë që mua më pengon, të heqim dorë nga gjërat që na pengojnë. Dhe kjo na bën neve pastaj të sigurt për atë që ne do të marrim. Un kisha një siguri kur u luta atyre, sepse un nuk dinja se kush, se çfarë ishte fryma e shenjtë. Ndoshta ju jeni duke dëgjuar neve sot, duke folur në gjuhë panjohura, por unë dhe ndoshta Alketa, nuk e di, a ka dëgjuar, a s'ka dëgjuar, unë s'kisha dëgjuar kurrë që kush është pagzuar në një, isha e para që e pagzuar në kishë, jam e privilegjuar, jam pagzuar e para në kishë. Pastori ishte në Romë, po bënd të shkollën biblike, pastori sotëm, dhe ajin pastori që erdi nga Brazili, mbolli kishën 3 vjetë, edhe na tha të vërtetën edhe ikuaj. E la një pastor tjetër, erdi një pastor nga Brazili për ndërtimin e kishës. Dhe bile na la neve që të ne ishin pagzuarit e dytë, dora e dytë e pagzuarve në ujë, por me frymën e shenjtë, akoma nuk ishte pagzuar njeri. Dhe ne vetëm se i besuam atij. Dhe i kërkova Zotit, Zot, nëse ti je i vërtetë, i thash, ti më pagzo mua me frymën e shenjtë. Më pagzo, nuk e di se ç'a ishte. Por kur ndodhi pastaj, edhe dyshova, erdhën dyshimet, erdhën frikrat, erdhën se i ligu t'i sjell të gjitha këto gjëra, por fjala e Zotit që më konfirmovi se unë kërkova fjalën. Tash Zot më konfirmo. Sot unë dua të kem çaktësi. A jam pagzuar apo jo? Pse më bëlbëzua goja? Çfarë bëri Zoti? Më nxorri një fëmijë 3 muajsh në vizion. Dhe tha, shikoj këtë fëmijë. Shikoj këtë fëmijë që bëlbëzon. A mund të flasi se i thash unë, në qoftë se unë jam pagzuar, unë dua të flas të gjithë panjohura. Dhe unë ç'po bëj unë vetëm po bëlbëzoj. Po më ngatrosh goja. Por prandaj pastaj Zoti çfarë bëri me atë mendjen time, ai shikovi atë logjikën time, edhe më foli në një mënyrë të veçantë. Ai më nxorri një fëmijë 3 muajsh dhe thaçë, "Shiko këtë fëmijë, a mund të flasi direkt? Fëmia pa përpara fillon të bën bëlbëzon apo jo?" Në fillim të kur është 3 muajsh. Edhe unë kam thënë, "Po, dakord, jam dakord," i thash. "Po, jam dakord. Jam dakord, i besova." Dhe pastaj sapo unë u binda për këtë gjë, fillove mu hap goja, kam detur deri në orën 1 të natës, nga ora 9, deri në 1 të natës, kam filluar duke folur në gjithë panjohura, dhe nuk pushoja dot, nuk pushoja dot, sepse fryma erdi si një zjarë, brënda me. Sepse Zoti, jo se isha e mirë, apo isha e ndërtuar, apo isha unë komplet, vetëm se mora sigurin që Zoti Jezus ka vajtur në kryq për mëkatet e mia, ai mi ka falur, gjaku Jezusit ka fuqi që të mi fali mëkatet e mia, se dhe unë të kun vinin dyshime. Normal, se nuk isha e 100%, nuk isha fare, kësa kishti filluar Zoti një pun, të kun, dhe isha pa ndryshuar, pa vërsisht, Zoti fryma shejt bën këtë gjë. Nëse ti vla motër, je këtu sot, po na dëgjon,
Dhe nëse vjen për herë të parë, për në dëgjon këtë video, unë duhet të them ty këtë. Pranoj Zotin Jezus si shpëtimtarit një jetës tënde. Dhe fjale Zotit thot që ti duhet pendohesh për mëkatet, jo për mëkatet që ti ke bërë, por për mëkatet që ti ke lindur mëkatar. Se kjo është e keqja për shqiptarët tonë. Kjo është sekreti i shqiptarëve. Sepse ne si shqiptarë jemi rritur në një kombë që 50 vjet me komunizëm dhe ne nuk na kanë treguar edhe në shkolla, nuk na kanë treguar që ne jemi lindur mëkatar, që mëkati ka ardhur nga Eva dhe nga Adami. Pra ne nuk e dinim këtë gjë. Dhe kjo gjë më ka bërë përshtypje, si ka mundësi, sepse unë kam mësuar gjithë të vitet në shkollë që janë lindur nga majmuni, për shembull. Por unë, kur mësova, thashë unë, po mirë, unë kur më tha zonja misionaria gjermane, erdhi atje, kishte lënë punën, ishte doktoresh, edhe thashë unë, po ajo budallaçe nuk është, që ka ardhur nga Gjermania, ka ardhur këtu për të më treguar neve. Vetëm kjo më ka përshtypje. Pse budallaçe është ajo? Që ka ardhur nga Gjermania për të më treguar mua që unë jam lidhur me katare? Sepse unë kisha mësuar vetëm nga nëna ime që më kishte thënë që oj cuc, nuk duhet të tradhosh burrin, nuk duhet të vjedhësh dy gjëra e mbaj në gruan. Kaç dija unë? Thash unë këto gjëra nuk i kam. I thash misionares. Unë e shpëtuar jam. Po ti ke nevojë për të shpëtuar moj? Më tha mua, thash unë faleminderit që më ke pranuar gocën, sepse goca po më ndryshon. Por unë, jo, unë jam e shpëtuar, i thash, nuk e dija se çfarë ishte shpëtimi. Por vëllezër dhe motra, në qoftë se juve jeni të më dëgjuar tani, unë jam një dëshmitare, Alketa është një dëshmitare, okulare, e veprës së Perëndis. Zoti Jezus do don ty dhe ai don të shpëtoj jetën tënde. Unë tani jam çuditur me shpëtimin kur më kanë thënë, tani vjen radha që unë them që ti duhet të shpëtohesh. Edhe ti thua, po çfarë shpëtohem moj? Po do të shpëtohesh sepse ti duhet të pranosh Jezus Krishtin, sepse vetëm nëpërmjet Jezus Krishtit ti mund të arrish tek Perëndia. Ti mund të lidhesh me Perëndin. Ti ke një autoritet pastaj. Ti lutesh për të sëmurët, ti pagëzosh me ujë, ti pagëzosh me frymën e shenjtë, ti nuk i përket me botës, por vetëm thjesht me anë të pranimit. Shikoj sa lehtë që është. Nuk është e vështirë, vëllezër. Vetëm hapni zemrën dhe ai do të hyjë brenda jush. Sa e bukur është. Po kur më thoshin mua përpara që hapini zemrën, unë thosha si ta hap zemrën, more ta di si ta hap zemrën. Si u hap ka zemra? Por ju them, hapni zemrën. Kërkoni thellësin tuaj Zotin të vërtetën, sepse e vërteta është vetëm Jezusi. Ai tha, ai ju tha juve. Ever unë jam rruga e vërteta dhe jeta. Lexoni Biblën, shkarikoni Biblën në telefon, keni një mundësi për të ditur të vërtetën vetë ju. Edhe në qoftë se s'keni mundësi për shkuar në një kishë, keni një mundësi për të mësuar të vërtetën nëpërmjet Biblës. Lexoni kur thot Alketa një varg nga Zanafilla, lexoni një varg nga Ungjitë, lexoni një psalm, lexoni një fjalë të urtë dhe Perëndia do t'ju bekoj hap pas hapi në kohën e duhur. Zoti ka një plan dhe një qëllim për juve, sepse ai don që të shpëtohet bota rreth teje. Ti edhe bota rreth teje. Ky është qëllimi i jetës tonë, qëllimi i Krishtit për neve. Dhe është gjë e bukur kur ne pranojmë pagëzimin me frymën e shenjtë. Dhe sepse aja në ndërton, fillon në ndërton neve. Në ndërton neve, po jo si ndërton bota. Ne në ndërton fryma e Perëndis të ndërton, sepse a digjen, ti duke është si kur futesh në zjarë. Por, mëkatet tona digjen, por gjërat e mishit digjen, por gjërat e frymës mbeten të përjetshme në ne. Edhe unë nuk mund t'i harroj dot fjalët që Perëndia më ka folur, unë jam arrafë si person për shembull. Por fjalët që Perëndia më ka folur, unë nuk mund t'i harroj dot kurrë, sepse ato janë shkruar në zemrën time. Dhe gjë e bukur është kur ne ndërtohemi nga Krishti dhe nuk ndërtohemi nga një pastor apo nga një misionar, për shembull, që vjen, ndoshta ai s'është ndërtuar për vete i gjori, edhe vjen për të ndërtuar të tjerët. Duhet të ndërtohemi vetë, pastaj të ndërtojmë të tjerët. Nëse ne nuk ndërtohemi nga fryma e Perëndis, ne nuk mund të arrijmë dot të ndërtojmë të tjerët, po i rrezojmë të tjerët, bëhemi skandal për të tjerët, siç është bërë skandal dikush për një person tjetër,
Unë kam këtu në familjen e plakës, më tha një, erdi vajza e plakës këtë tre ditë, edhe pyeta, i thashtë, a shko në kishë? Më tha mua, jo, tha, po pse? Kam vite, tha, që jam larguar, tha, sepse ka ndodhur diçka, tha, jashtëzakonshme në kishë, edhe unë tani jam larguar, tha, nuk ja vlen, tha, të shkojnë më. Pse? Sepse kanë dalë të zhgënjur nga njerëzit. O motër e dashur, o vllai i dashur, ti do dalësh i zhgënjur nëse mbështetesh tek unë. Nëse mbështetesh tek Alketa, por kur ti mbështetesh tek Zoti Jezus Krishti, tek fryma e shenjtë, lejon frymën e shenjtë të veprojë në jetën tënde, ti do të jesh ai që do të ndërtosh të tjerë. Amen. Amen. Edhe unë besoj këtë gjë, sepse Zoti do ta bëj për juve, sepse Zoti ju don në një mënyrë të veçantë. Nuk je kot këtu. Nuk je kot këtu duke na ndjekur, por je sepse Zoti Jezus të ka thirrur nga bota dhe të ka sjell për të dëgjuar lajmin e mirë dhe për të ndërtuar ti nëpërmjet frymës së Perëndisë. Që Zoti na bekoft vërtet. U Alketa, faleminderit që solle vërtet një dëshmi. Zoti ju bekoft, vazhdo motër dile, Zoti ju bekoft gjithve. Edhe drita e Perëndisë me ju dhe Zoti është i mirë. Kërkojini të gjitha dhuratat, sepse ai gjitha do t'ja u japi, sepse dhe bateria ime mbarovi. Sot edhe 30 sekonda. Apo, po darkën e Zotit. Darkën e Zotit nuk mund ta marrim sonte bash. Do ta bësh ti motër dile, sepse mua bateria po më mbaron tani, 30 sekonda sot. Mirë. Mirë. Ju bekoft motër, ti Zoti të ka dhënë vetë dhe vetë frymën e vetë ditë i drejtosh shumë mirë. Është hera parë që po e bëj në online? Është hera parë që po e bëj në online? Por Zoti do më drejtoj. Lavdi Zotit, vërtet ishte, vërtet, Koli Hyka, nga New Yorku, Koli Hyka, lavdi Zotit, oj, vla Koli, të përshëndes, vla, vërtet i e një bekim, bekim, bekim. Unë, pse jo? A do të hysh vllakolit të na tregosh dhe ti dëshmin, ta kalojmë kohën sot me dëshmi. Amen. A vllakoli, po ti ke një dëshmi se si je pagzuar me frymën e shenjtë, se si ti, ja ku kemi edhe një dëshmi tjetër, lavdi Perëndis. Haleluja. Kemi edhe një dëshmi tjetër. Nëse vllakoli është i lirë dhe nuk është në punë, tani nuk e di, sepse ai është bodyguard. Është bodyguard në Më thuaj, okej, vllakoli. Vllakoli, ti mund të më thuash okej, sepse unë nuk e kam në emrin të shkruar të këtu që të bëj, okej, më bëj një ftesë ti mua, më bëj një ftesë ti mua dhe pastaj unë të bëj ftesë ty. Dakord? Dhe unë do të kuptoj që ti je dakord. Por duhet të fikësh Do të fikësh radio, ne? Kur të flasësh, se bën zhurmë. Nëse ti je, Perëndia ka bekuar shumë vllakolin, lavdi Zotit, është vërtet një bekim, bekim i gjallë në New York, dhe është një vlla që ka pranuar Krishtin në Shqipëri, dhe atje zjarri i Perëndisë është ndezur më shumë akoma, sepse ka marrë gruan besimtare, dhe lavdi Zotit, edhe lavdi Zotit është në punë dile. Është në punë dile. Një herë tjetër motër, mirë, s'ka gjë. S'ka gjë, kemi edhe një 2-3 ditë të tjera mësime me këto, po jo, kemi goxha. Kemi goxha. Lavdi Zotit. Kemi një mundësi. Tani ne kemi lënë ke rezultatet e rëshajave. Rezultatet e rëshajave ishte dita e rëshajave, ishte një festë që izraelitët e banin. Edhe këto e bën, ishte mori pjesë edhe Jezusi. Pra ditën e rëshajeve. Ishte koha e rëshajeve që apostulli Paul e Pietri e të gjithë bishepujt morën pjesë në këtë festë të rëshajeve. Ata ishin ngulmues dhe zbatimin e mësimit të apostullëve në bashkësi, në thyrën e bukës dhe në lutje. Thot fjala Perëndis, në mësimit të apostëve, ashtu si qemi duke bërë ne tani, në zbatimin e mësimit të apostëve, në bashkësi, ashtu si që ne jemi, qëtë bashkësi kjo, që ne jemi së bashku, në thyrje në bukës, dhe në lutje, në thyrje në bukës, tregon, thyrja bukës tregon, letë të lutemi për kokën tate,
pas ke qënë këtu, lavdi Zotit. Dhe ne tani në thyrin e bukës do të marim pjesë. Kush merë pjesë në thyrin e bukës? Kush merë pjesë në gjakun e Krishtit? Në thyrin e bukës marim pjesë të gjitha ta që janë në një mëngjit të vetme. Pra unë nuk e mendoj që njëri nga ju këtu nuk ka një mëngje me neve në Krishtin Jezus, e për ndryshe nuk do ishe këtu, apo jo. Ju keni pranuar Krishtin si Zot dhe shpëtimtar të jetës tuaj, dhe unë besoj që fryma shenjt është tek ju, pavarësisht sepse mundësit i keni të ndoshta, të nuk i keni mundësit për të qenë pakëzuar me ujë, por ju në mendjen tuaj, në zemrën tuaj, ju jeni pakëzuar me ujë. Dhe pse jo, mund të merrni darkën e Zotit, lirisht me neve nëse jeni një mendje, por ama mos e merrni në qoftë se juve nuk jeni një mendje me neve, po ju them, sepse është më mirë që ju neve të bëjmë gjërat e duhura, mos marrim dënim për veten tonë, sepse fjala e Zotit na thot kështu, sepse fjala e Zotit na thot kështu. Dhe thot kështu tek e parë Korintasve 11, le të shkojmë tek e parë Korintasve 11, që fjala e Zotit thot, lavdi Zotit, fjala e Zotit thot, 23, sepse unë mora nga Zoti atë që ju transmetova dhe juve, Zoti Jezus natë që po trathoj, mori bukën, ja ku e kam marë, unë e kam pregaditur bukën, pregadit në dhe ju bukën, të bëj një lutje pasaj, për para, unë e kam marë bukën këtu, dhe verën, dhe vendosim për para, dal nga dal, dhe lexojmë nga fjala Perëndis. Dhe si falenderoj, e theu dhe tha, merë një hani nga ky, hani, ky është trupi im që është thyrë për ju, bëni këtë në përkujtimin tim. Gjithashtu pas darkës, mori kupën, duke thënë, kjo kupë është beslidhja në gjakun tim. Bëni këtë sa herë që të pini në përkujtimin tim. Sepse sa herë të hani nga kjo bukë, ose të pini nga kjo kupë, ju shpall një vdekjen e Zotit, derisa ai të vi. Prandaj ai që ha nga kjo bukë, ose pi nga kjo kupë, ai që ha nga kjo bukë, edhe pi nga kjo kupë, e Zotit pa denjësisht, do të jetë fajtori trupit dhe i gjakut të Zotit, por se cili të shqyrtoj vetë vetën, dhe kështu të hajë nga buka e të pi nga kupa. Por se cili të shqyrtoj vetë vetën, dhe kështu të hajë nga buka e të pi nga kupa, sepse ai që ha dhe pi pa dejësisht, ha dhe pi një dënim për vetën e ti. Sepse nuk e dalon trupin e Zotit. Nëse ti, akoma, nuk e dalon trupin e Zotit, nuk e kupton që je në trupin e Zotit, je një pjesë e trupit të Zotit, dhe je pjesë e gjakut të Krishtit, jemi larë me të njëjtin gjak, ne jemi vlezër dhe motra dhe ti mund ta marrësh me pa problem. Por nëse ti e kupton vetën tënde që nuk je trupi i Krishtit, akoma, duhet të presësh edhe të jesh i denjë për ta marrë darkën e Zotit dhe bukën e mishin e trupin e Krishtit. Pra në trupin e Krishtit quhet mishi i tij, që u dha në kryq për mëkatet tona. Thotë, për këtë arsye ka në mes jush shumë të dobët e të sëmur dhe shumë vdesin shpirtërisht. Mund ta marrësh, po, si një kupë vere. Mund ta marrësh si një kupë vere, po. Por kur gjykohemi, më falni, se po të shqyrtonim veten tonë,
nuk do të gjykoheshim. Por kur gjykohemi, ndreqemi nga Zoti. Tha pali, që të mos dënohemi bashkë me botën. Prandaj o vëllezër të mi, kur mlidhemi për të ngrënë, pritni njëri tjetrin. Pra të jemi së bashku, të presim njëri tjetrin. A jeni gati duke pritur njëri tjetrin, të presim njëri tjetrin dhe kur ne të lutemi të ngrem gotën të gjithë së bashku me njëherë dhe të hamë nga buka të gjithë së bashku. Dhe në qoftë se dikush ka urit e të hajë në shtëpi, thot që të mos mlidheni për dënim dhe gjërat e tjera kur vidot i rregulloi tha pali. Zoti dashur, ne duam të falenderojmë Perëndie shenjtë që ti o Zoti Jezus ke dhënë trupin tënd o Zot në kryq për mëkatet tona. Faleminderit Zot që ne kuptojmë dhe besojmë që ne jemi në trupin tënd Jezus. Faleminderit Zot që marrim pjesë të Zot në këtë trup të mrekullueshëm. Haleluja. Faleminderit Zot Jezus që na bëre një me ty. Faleminderit Zot për autoritetin që na ke dhënë. Faleminderit Zot për darkën e fundit që ti more Zot dhe premtimin tënd Zot që ti le për ne Perëndi, që sa herë të marrim nga kjo bukë Zot, të kujtojmë mishin tënd që ti e dhe për mëkatet tona. Sepse fryma jote jeton o Zot dhe ajo është brenda nesh dhe ne jemi pjesë e trupit tënd sonte në këtë mbrëmje. O Perëndi, të lutem falnaj mëkatet tona Zot. Të lutem o Zot, pastrona Zot dhe na beko Perëndi. Eja Zot na bëj të denjë për të qenë o Zot pjesë e trupit tënd, jo vetëm deri sot o Zot, por deri në përjetësi, deri në fund Zot, na mbaj fort në duart e tua Perëndi shej. Na ndihmo Zot që të mos e ndotim trupin tënd o Perëndi me mëkatet tona. Na ndihmo Zot që të jemi të fort në ty, Zot, të jemi të dejë në ty, të kemi fri prej te e, Zot, Perëndi, faleminderit, Zot. O, faleminderit, Zot Jezus, që ti e dhe trupin tënd në kryqin e kalvarit. Dhe ne jemi këtu sot, në përmjet te e, Zot, ne jemi këtu duke të kujtuar ty, duke të kujtuar atë trup që ti dorëzove në kryqin tënd. Haleluja. Faleminderit, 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 Zot, faleminderit. Ne marrim, Zot, ne ndajmë, Zot, ne ndajmë, Zot, bukën me të tjerët. Haleluja, haleluja. Ky është trupi im. Merni, hani, ky është trupi im. Dhe është që është thyer për ju. Bëni këtë në përkujtimin tim. Amen. Haleluja. Haleluja. Haleluja, Jezus. Gjithashtu, pas darkës, mori kupën, duke thënë, kjo kupë është beslidhja e re në gjakun tim. Bëni këtë sa herë të pini në përkujtimin tim. Zotë, të falenderojmë Perëndie shenjtë për gjakun që ti derdhe në kryq për mëkatet tona. Ne të falenderojmë, Zot i dashur, që kemi një mundësi të re, Zot, për të larë me gjakun tënd, Zot, ne marrim këtë kupë, Zot, në përkujtimin tënd, në përkujtimin e gjakut tënd, që ti e derdhe në kryq për mëkatet tona. Faleminderit, Zot, që na bën të denjë për para teje, Zot, sepse ne besojmë në fuqin e gjakut tënd. Zoti Jezus, pastroj mëkatet tona, çlirona nga mëkatet e mosdijes, o Zot. Perëndi, na çliron nga mëkatet e vullnetit, Perëndi. Eja, Zot, na pastro, Zoti Jezus, që të jemi të denjë për ty, Zot. Të mos marrim, o Zoti Jezus, vërtet pjesë, Zoti Jezus, në dënim si bota, Perëndi, por të marrim, o Zot, gëzimin tënd, të marrim pastrimin tënd, Zot, të marrim këtë besim, Zot, në gjakun të Jezus Krishtit, birit të Perëndis së gjallë. Ne, Zot, e marrim të gjak me besim, e marrim këtë kupë, e ngrem këtë kupë,
lart, Zot, dhe të duke të falenderuar, Zot, për gjakun që ti derdhe në krysh për mëkatet tona. Ne e marrim, o Zot Jezus, si kujtim, si për kujtim, Zot, të gjakut tëndë. Në emër të Jezus Krishtit, ne lutemi dhe themi amen. Merreni, kup, merreni, bëjni këtë në përkujtimin tim. Haleluja. Kjo kup është beslidhja e re në gjakun tim. Tha Jezusi. Tha në përkujtimin tim. Merreni, bëjni këtë sa herë që të pini. Në emër të Jezusit. Haleluja. Haleluja, Jezus. Lavdi ty, Jezus. Haleluja. Lavdi ty, Perëndie shenjtë. Lavdi ty, Jezus Krisht. Lavdi ty, Jezus. Falenderojmë, Zot, Perëndie shenjtë, që jemi vërtet, Zot, pjesë e trupit tënd, Zot, Jezus, dhe marrim pjesë në këtë beslidhje të re. Haleluja. Lavdi ty, Jezus. Haleluja. Pasi hëngrën dhe pinë, thot fjala e Zotit, nuk e di ku është shkruar. Pasi hëngrën dhe pinë, atyre ju hapën syt. Vëllezër dhe motra, pasi ne ham nga trupi i tij dhe marrim gjakun e tij, neve na hapen syt. Haleluja. Syt shpirtëror. Syt shpirtëror. Haleluja. Lavdi Zotit, lavdi Perëndis. Lavdi Perëndis që jemi këtu për të treguar veprat e Perëndis. Haleluja. Ne jemi një dëshmi, siç thot fjala e Zotit e veprat 2:22-24, ju jeni dëshmia e Krishtit në këtë botë. I nxitur nga fryma e shenjtë, Pietri prezantoi Jezusin e Nazaretit që të besonte nëpërmjet tyre, nëpërmjet mrekullive të bëra publikisht, në mënyrë që të gjithë të mund ta njihnin, në mënyrë që të gjithë ta njihnin Jezus Krishtin. Dhe ta njihnin kryqëzimin e tij nuk kishte qenë një incident tragjik, siç thon njerëzit, por pjesë përbërëse e planit të Perëndis. Amen. Sepse ishte parathën nga shkrimet tek Isaia, tek Luka, tek e dytë Timoteo, tek Zbulesa, shikoni dërgjush njini Biblën dhe ju do të shikoni vërtet realitetin e gjithë fjalëve që janë shkruajtur këtu. Kjo me gjitha të nuk e zvoglonte fajin e atyre që dëgjonin, disa ishin në siguri, me siguri nga ata që kishin bërtitur kryqëzoje, ishin duke dëgjuar këtë gjë. Ishin dhe ato të tjerë me pasivitet dhe plogështi thjesht kishin pohuar. Ringjallja kishte fshirë trupin e kryqit, turpin e kryqit dhe shtuar dritë re në zbulesën e lavdis dhe të planit të Perëndis në Krishtin Jezus. Vdekja, që është paga mëkatit, nuk mund të prekte Jezusin, sepse ai ishte pa mëkat. Në përmjet ti Perëndia shkatroj dhimin e vdekjes për të gjitha ta që do të besonin tek ai. Vdekja fizike është për besimtarin rruga për të ringjallja. Për të ringjallja, ajo në fakt nuk do të ketë pushtet në tek asnjë besimtar. Vdekja shpirtërore nuk mund të ketë pushtet tek asnjë besimtar. Gjoni 11 vargu 25. Le të shikojmë tek Bibla më mirë. Gjoni 11 vargu 25. Çfarë thot? Gjoni 11 vargu 25 thot kështu, që Jezusi i tha, unë jam ringjallja dhe jeta, a i që beson në mua, edhe si kur duhet të vdes, do të jetoj. Amen, lavdi Zotit. Pra edhe si kur duhet të vdisnim, ne jetojmë, gjithmonë jemi të ringjallur. Haleluja. Lavdi Perëndis. Dëshmia si pas shkrimeve, pasi kishte deklaruar se ringjallja ishte në planin e Perëndis, Pietri u drejtua fjalëve profetike për një konfirmim të mëtejshëm. Biblik, nga Zanafila tek Malakia. Mësia përbën pikën thelbësore të mesazhit biblik, judejt asaj kohe njihnin këtë premtime dhe pristin të përmendeshin
pristin të përmund të përmbusheshin, të thash, të përmendeshin, pristin të përmbusheshin këto premtime. Megjithatë nuk kishin kuptuar që Mesia duhej të vonte dhe të vdiste që më vonë të ringjallej. Për këtë arsye e fryma shenjtë e nxiti Pietrin të citonte Psalmin 16:8-19. Psalmin 16:8-19. Çfarë thot? Psalmi 16:18-19. Psalmi 16:18-19. Haleluja. Haleluja. Lavdi Zotit. 16:8. Po. Thot kështu. Unë e kam vënë vazhdimisht Zotin, tha Davidi. Nuk e di pse u mbyll, më mbyll zari ky drita. U mbyll drita. Tani po. Unë e kam vënë, tha Davidi, vazhdimisht Zotin. E kam vënë vazhdimisht Zotin përpara syve të mi. Duke qënë se ai rri në të djathën time, unë nuk do të hiqem kur nga vëndi. Davidi tha, duke qënë, shikoni këtu të ashi, ishë duke përfitizuar për ardhin e Krishtit. Ha? Duke qënë se ai rri në të djathën time, unë nuk do të hiqem kur nga vëndi. Pra ndaj zemra ime gëzohet dhe shpirti im gazolon për lavdin e trashigimis sime. Se nga trashigimia Davidit do të vinë të Jezusi. Apo jo, këtu e kuptëm që Jezusi ishte paraf, kishte parathman për Jezusin edhe në vjatën e vjetër. Pra, profetizimi ka të bëj shumë për gjera që do të ndodhin dhe ndodhen. Apo jo. Thotë dhe mishi im do të qëndroj tërë besim dhe në siguri. Ishte duke thënë Davidi. Sepse ti nuk do të lënë shpirtin tim në Sheol dhe nuk do të lejosh që i shenjtë ju të shohë korruptimin. Ti do të më tregosh shtegun e jetës. Ka shumë gëzim në praninë tënde. Në të djathtën tënde ka kënaqësi në përjetësi. Vëllezër dhe motra, ne kemi përqafuar Jezus Krishtin me pranimin e tij. Ne jemi bërë një me Jezus Krishtin. Haleluja. Lavdi Zotit. Nëpërmjet teje, shikoni këtu. Ne kemi lindur nëpërmjet Jezus Krishtit, frymës së shenjtë. Tani neve që kemi lindur nëpërmjet frymës së shenjtë. Ne kemi lindur tani nëpërmjet Jezus Krishtit. Ne tani jemi rilindur, por ama trashëgimia nuk është deri këtu tek neve. Trashëgimia do të vazhdoj në brezat e ardhshëm. Në përmjet teje do të lindi dikush tjetër. Haleluja. Oh,